Do të shkojmë drejt për së drejti tani me ministren e drejtësisë Etilda Gjonaj. Mirëmbrëma, ministre Gjonaj, faleminderit për këtë komunikim me Ilva Nau në Euronews Albania. Për sa i takon situatës më të fundit që po e diskutonim dhe në studio. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, a jeni ju në dijeni të procedurës që është ndjekur për të liruar personat të dënuar me burgim të përjetshëm nga burgu? Edhe ngjarjet e fundit që Ministria e Drejtësisë ka ndjekur me shqetësim, një shqetësim në fakt edhe për qeverinë shqiptare, po edhe për mua si Ministre e Drejtësisë, është pikërisht fakti që vendimet e disa gjyqtarëve po lirojnë persona me rrezikshmëri të lartë, të cilët kanë pasur vendime me burgim përjetshëm, por sot po i gëzohen disa vendimeve që kanë të bëjnë me lirimin e tyre me kusht. Dhe për faktin që është një vendim shqetësus dhe jo vetëm ky, por dhe disa vendimet më parshme të dhëna nga gjyqtarë të tjerë, qeveria, unë si Ministre Drejtësie, ka marrë disa masa që jo vetëm me qëllim të ndëshkohet rasti, por njëkohësisht edhe të parandalohen fenomene të tilla. Dhe nëse i kthehemi përsëri çështjes Dokle që po dëgjoja edhe nga zotrinë që ishin në studio, gazetarët, unë e kuptoj shqetësimin e të gjithë opinionit publik, e kuptoj dhe reagimin publik, por Ministria e Drejtësisë, Qeveria Shqiptare, nuk ka asnjë lloj kompetence në sistemin e drejtësisë me reformën në drejtësi dhe me përgjegjësitë e reja. Jo, megjithatë Ministria, Drejtoria e Burgjeve e bëi për të sqaruar publikun dhe për të informuar publikun. Po, po Drejtoria e Burgjeve ka kompetencë, sepse është ajo që flet që i rekomandon për sjellje të mirë të dënuarit me burgim përjetshëm. Në këtë rast për shkak të rekomandimit që ka dhënë Drejtoria e Burgjeve, ka ndodhur dhe ky vendim, ka ardhur? Fakti nuk është kështu në të vërtetë dhe duhet ta ndajmë pjesën e vendimarrjes që jep gjykata. Raporti apo rekomandimi apo sugjerimi që jep shërbimi provës në rastin konkret mbas hetimit administrativ që ne kemi kryer lidhur me vendimarrjen e gjyqtares për çështjen Dokle, nuk është as pak as detyrues dhe as që i shërben gjykatës duke i mbushur mendjen apo duke i dhënë argumenta për të dhënë lirim me kusht. Edhe në rastin konkret, raporti i shërbimit provës ka qenë pikërisht një raport i cili ka deklaruar se pasi ky person të lirohet nga burgu, mundet, nëse do t'i ofrohet një vendim gjykate për dënim alternativ, mundet të trajtohet nga shërbimi provës. Për te i faktit si ka ndodhur dhe për te i faktit që si e ka dhënë raportin dhe çfar funksioni ka raporti shërbimit provës në proceset të tila apo në vendimarjen e gjukatave, përsëri edhe me rastin e fundit, ne dhe Ministria Drejtësisë ka marrë disa masa edhe për drejtorin e shërbimit provës kruj, duke jo vetëm e pezulluar nga detyra, por nga natita dhe duke bërë një kallëzim penal për drejtorin e shërbimit provës kruj. Por nuk lidhet vetëm me çfarë rekomandon apo çfarë relacioni jep Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve apo Drejtoria e Shërbimit Provës për vendimarrje të tilla. Vendimarrje të tilla janë në diskrecion dhe në kompetencë vetëm të gjykatave. Padyshim se cili aktor ka rolin e tij, ashtu si dhe prokuroria, ashtu si dhe institucionet e tjera të cilat japin rekomandime apo mbështesin veprimet mbasi dënime të tilla të jepen nga gjykata. E kuptoj argumentin që jepni ju. Dokle. Edhe për çështjen Dokle, ajo çfarë Ministria e Drejtësisë ka si kompetencë për të bërë, ishte pikërisht ngritja e shqetësimit dhe ngritja e zërit dhe drejtimi tek këto institucione të sistemit të drejtësisë me qëllim që të reagojnë në mënyrë institucionale dhe të marrin masat konkrete. Dhe unë jam shpresë plot që institucioni prokurorisë apo dhe vetë Këshilli Lartë Gjyqësor do të marrin masa për ndëshkimin e rastit, ndëshkimin e gjyqtarës duke e pezulluar apo shkarkuar atë nga detyra, si dhe njëkohësisht fillimin e ndjekjes penale ndaj gjyqtarës me qëllim jo vetëm për të ndëshkuar gjyqtaren që ka dhënë vendimin ndaj Dokles, por për të parandaluar të gjitha këto vendimarrje që unë i përcolla shqetësimet duke dëgjuar shqetësimet e gazetarëve që ndodheshin në studio. Ministre Gjonaj, ju thatë që rekomandimi i sugjerimi që vjen nga Drejtoria e Burgjeve nuk është detyrues natyrisht, është sugjerues. Por si mund të sugjeroj një institucion publik, siç është Drejtoria e Burgjeve, për një vrasës që është dënuar paktën si vrasës me burgim të përjetshëm, që nuk ka problem të dalë në lirim me kusht?
Dhe hetimi që po bëni, keni dyshime se flasim për raste e korrupsioni, apo çfarë rasti mund tjetë, si pas jush, hetimi që keni nisur, ku e keni bazuar? Rastet të tilla sporadike, ku institucionet ligjzbatuese japin raporte, apo vijën e sjellje së të dënuarit në institucione penitenciare, është një, janë me raste të cilat mundet të jenë pjesë e të gjitha proceseve ku personat të tillë bëjnë kërkesa për dënime alternative apo ulje të dënimit dhe amnistin. Por nga ana tjetër, mund të ketë raste sporadike, siç ishte rasti i Dokles, ku shërbimi i provës kishte dhënë një raport të tillë, por ajo çfarë unë kam ndërmarrë që pas këtij rasti janë pikërisht disa masa administrative, që kanë të bëjnë me një urdhër drejtuar gjithë shërbimit të provës, ku nga sot e tutje, shërbimi i provës, drejtoritë rajonale, nuk kanë kompetencë për të çuar raportin pa e miratuar në gjykata, pa e miratuar te drejtoria e shërbimit të provës për të gjitha ata të cilët janë të dënuar mbi 15 vjet. Është paksa si kapërcim të kompetencave ligjore, por kjo bëhet vetëm për të parandaluar raste të tilla të cilat me qëllim që të mos ndodhin më në të ardhmen. Të njëjtën gjë për burgjet. Ajo çfarë në fakt është bërë në burgje, ka me vite të tëra nuk ka ndodhur. Sepse këtu, si historinë i situatën e burgjeve e dim gjithë, ku jo vetëm jepeshin raporte, rekomandime nga më të ndryshmet për vijën e sjelljes të dënuarve në procese gjyqësore, por liroheshin të dënuar, nxirreshin jashtë për një kohë caktuar dhe pastaj ktheheshin përsëri brenda, pa patur asnjë lloj shkaku dhe pa patur asnjë lloj arsye. Dhe flasim për persona me rrezikshmëri të lartë. Ndërsa sot vërtet mund të ketë raste sporadike, të cilat ku administrata e sistemit të burgjeve mund të cedoj dhe ka devijuar nga rregullat dhe urdhrat të cilat janë tashmë të vendosura qartë në pjesën se si funksionon sistemi i burgjeve, por çfarë është e rëndësishme janë pikërisht edhe reagimi dhe masat ndëshkuese që janë marrë për raste të tilla. Cilat janë marrë për shkak se ka pasur raste të tjera, është liruar udhëzim udhëzimet. Po, zonja Gjona, ndjesi ju ndërpres pasi kam disa pyetje që do doja të shfrytëzoni minutazhin që kemi në dispozicion. Çfarë masa të tjera keni marrë për shkak se u lirua dhe rasti i Lulzim Berishës? A morët ju masa për këtë rast dhe çfarë ka ndodhur aty? Me masat që keni ndërmarrë. Unë nuk të doja të ndaleshim në vetëm në emra konkret apo në emrat përveçëm. Për gjitha rastet që Ministria e Drejtësisë ka pasur sinjalizime, ku ka pasur vendimarrje të cilat kanë qenë në shkelje të ligjit, ku ka pasur procedura administrative në shkelje të ligjit nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, nga institucionet e ekzekutimit të ndihmës penale, apo dhe vetë nga shërbimet e provës, ka marrë masa duke i ndëshkuar vetë punonjësit, përgjegjësit të cilët i kanë tejkaluar kompetencat ligjore. Edhe në rastin konkret, për të parandaluar çfarë do lloj situate, dhe me qëllim që të jetë vetëm në kompetencë të drejtorit përgjithshëm të burgjeve apo drejtorit përgjithshëm të shërbimit të provës, raporte të tilla apo deklaratat që duhet të shkojnë nga institucionet e ekzekutimit të vendimeve penale, nga burgjet dhe nga drejtoritë e shërbimit të provës, do duhet të miratohen fillimisht në drejtoritë e përgjithshme dhe gjithashtu të raportohen në Ministrinë e Drejtësisë, me qëllim që ta kemi sinjalizimin në kohë dhe të mundet të veprojmë dhe të mbahen nën kontroll i gjithë stafi dhe i gjithë administratës. Okej, po pse nuk u bë më përpara kjo, po u bë tani që u lirua zotë. Sot kemi shumë pak raste të cilat kanë pasur një cedim në veprimet apo procedurat për sa i përket proceseve gjyqësore lidhur me dënimet alternative apo lirimet me kusht. Nuk është se janë vendosur sot për sa i përket sistemit të burgjeve, përkundrazi urdhrat të tillë kanë qenë që në vitin 2018, në fund të 2018-s, të cilat kanë vazhduar të normohen edhe gjatë vitit 2019, me qëllim që të kemi të detajuar çdo proces lidhur me dërgimin e mendimeve, raporteve, dosjeve në procese gjyqësore të tilla. Zonja Gjonaj, po thuaj se në Drejtorinë e Përgjithshme e Burgjeve nuk ka pasur raste dhe në rastin e Dokles burgjet kanë dhënë një mendim negativ lidhur me pjesën e lirimit të tij me kusht, por jo mendim negativ për vendimarrjen, por lidhur me sjelljen duke dhënë të gjitha argumentat pse nuk duhet të lirohet me një dënim alternativ. Dhe për këtë arsye them dhe vazhdoj të mshoj faktit dhe ta nënvizoj se sot situata në burgje është tërësisht ndryshe
me atë të cilën ka pasur para disa vjetësh. Dhe nuk e them vetëm për faktin e këtyre situatave të personave që lirohen me kusht, por dhe për faktin që ne jemi duke zbatuar sot regjimin e posaçëm 41 bis, ku gjithë këto subjekte kriminal me rrezik shmëri të lartë do të izolohen dhe nuk do të kenë asnjë mundësi që të kenë të njëjtat lehtësi që kanë pasur në të shkuarën. Dakor. Dhe për te shumë masave represive që janë marrë në sistemin e burgjeve, mendoj 41 bisi do të sjellë një ndryshim tërësor, ku është një regjim i cili nuk është asnjëherë menduar, jo më të jetë zbatuar në sistemin tonë të burgjeve. Zonja Gjonaj, a keni informacion ose dosje që keni shqetësim se mund të lirojnë persona të tjerë të rrezikshëm apo të dënuar me burgim përjetshëm dhe t'i lirojnë me kusht apo të dalin nga burgu? Keni shqetësim për persona të tjerë që janë në radhë për lirim? Për vitin 2019, Ministria e Drejtësisë ka pasur disa sinjalizime. Ashtu si dhe për rastin Dokle, ne kemi sinjalizuar që në muaj nëntor dhe dhjetor instruksionet përgjegjëse, me qëllim që të merrnin masa duke pasur këto indicie, këto dyshime, pasi ende nuk ishte një vendimarrje. Po ashtu kemi sinjalizuar dhe kemi kërkuar dhe verifikimin dhe hetimin disiplinor të gjyqtarëve, të cilët për ne kanë dhënë vendime në shkelje të ligjit. Në këtë moment janë disa subjekte të cilat mund t'i bërë mediatike ditët e fundit, por dhe nga ana tjetër në bazë të sinjalizimeve që na vijnë nga drejtoritë dhe institucionet ligj zbatuese në varësi, të cilët po i ndjekim dhe po marrim informacionin nga gjykatat përkatëse. Por duhet kuptojmë qartë, sepse unë e di që ju e keni përcjellë në mënyrë të vazhdueshme reformën drejtësisë dhe jeni mirë të informuar lidhur me kompetencat e qeverisë edhe të Ministrisë Drejtësisë, sepse dëgjoj reagime që qeveria po nxjerr kriminalët nga burgu dhe gjitha këto me radhë. Një vendim, kur një vendim gjykate jepet, nuk mundet që të mbahet pa dhe kërkohet të lirohet nga vendimi gjykatës, nuk mund të mbahet pa një vendim tjetër të cilën e dënon. Dhe për këtë arsye ka qenë edhe reagimi ynë edhe me këto raste të cilat po i ndjekim në vazhdimsi, me qëllim që nëse do të kemi indicie apo dyshime të cilat lënë të nuk kuptohet që mund të ketë vendime me lirime me kusht apo të ngjashme si këto që vendime që janë dhënë deri tani, të sinjalizojnë dhe të reagojnë institucionet. Megjithatë, institucionet e drejtësisë, institucionet e reja, prokuroria, Këshilli i Lartë Gjyqësor, jam e bindur që do të marrin masat për këtë rast, me qëllim që raste të tjera të tilla mos të ndodhin më. Kemi një, por nga ana tjetër, është miratuar, është votuar sot në parlament, ka dhe një problem kreu inspektoriatit lart. Po. Ka dhe një problem ligjor, ne kemi përcjell edhe në kuvend, qeveria ka përcjell edhe në kuvend disa ndryshime që i përkasin ligjit për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, me qëllim që t'u jepet mundësia edhe organit institucionit prokurorisë, ashtu si dhe këshillave, që të kenë disa mekanizma të reja lidhur me ndëshkimin apo dhe me parandalimin e rasteve të tjera. Pse nuk ka shkuar ende kuvend, pse nuk ka shkuar ende për miratim ky ligj? Në rastet kur zonja Gjona, pse nuk ka shkuar ende në kuvend për miratim? Dhe a kanë shqetësime partnerët ndërkombëtar për disa nene? A kanë shqetësime partnerët ndërkombëtar për disa nene të këtij projekti ligji? A dhe ka ndonjë nen që sugjeron ndryshoj? Gjithë paketa që ka të bëjë me ndryshimet e ligjit për statusin e gjyqtarit dhe prokurorit, prokurorëve janë të dakordsuar me aktorët ndërkombëtar, ku duke parë me shqetësim, po ashtu si ne, të gjithë këtë situatë, edhe vendimarrje nga gjykata, të cilat po shfrytëzojnë gjyqtarë dhe prokurorë, që po shfrytëzojnë këtë periudhë tranzitore të ngritjes së sistemit të ri të drejtësisë, të gjithë arkitekturës, kemi dakordsuar të gjitha dispozitat ligjore që janë paraqitur në kuvend. Dhe unë jam e bindur se ditën e vijim kjo paketë do të miratohet nga kuvendi me qëllim që edhe inspektori i lartë i drejtësisë i ngritur i emëruar sot nga kuvendi, miratuar sot nga kuvendi, do të ketë mundësinë që të veprojë në raste të tilla me qëllim që të pezullojë gjyqtarët dhe prokurorët që kryejnë shkelje të haptazi të ligjit. Zonja Gjonaj, me qënë se e përmëndë 41 bisin, cili është, mund të thoni në një emër, kush mbahet në këtë regjim, në regjimin e 41 bisit? Ne jemi duke shqyrtuar njësër praktika që kanë ardhur nga me propozim të prokurorisë të krimeve të rënda, pa dyshim ngritja e spakut e ndihmon që të përfundoj procesi, dhe me njëherë me konsultimin së bashku me prokurorinë e posaçme dhe aktorët e tjerë që janë përfshirë
në bazë të nënit 13 të ligjit për të drejtë trajtimit të dënuarve, që parashikon pikërisht regjimin 41 bis, do të kemi mundësim të lëshojmë vendimet e para në fillim të muajt shkurt. Pyetja e fundit lidhet me lejen që mori i dënuari Dritan Dajti për të shkuar në një klinik dentare në Tiran. Ish-drejtori i burgut të Peqinit, cilën ju e shkarkua, tha se lejen e ka deklaruar në televizionin ABC News, se lejen ja ka dhënë drejtori i përgjithshëm i burgjeve, zoti Ismaili. Ju e keni hetuar këtë rast? Zonjatare, unë kam ndërmarë një hetim me dy grupet pavarura, të cilat si nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, ashtu dhe nga Shërbimi i Kontrollit të Brendshëm të Burgjeve, me qëllim që të kisha rezultate të pamundura për të manipuluar dhe të tregonin të vërtetën e përgjegjësive direkte të gjithë atyre që ishin përfshirë në këtë fakt ku duke vendosur që Dritan Dajti të dilte dhe të mjekohej në një klinik private. Është kryer një hetim shterus në gjitha aspektet dhe tashmë mbi bazën e këtij hetimi janë marrë masat për shkarkimin e katër atyre punojësve të cilët dhe drejtuesve të lartë, të cilët janë konsideruar përgjegjës lidhur me veprimet që kanë kryer në kundërshtim edhe me ligjin, por ashtu edhe me rregulloret apo urdhrat të cilat janë të drejtorisë përgjithshme burgjeve dhe të ministrit të drejtësisë. Dhe kam të pyetje që është tani vërtet e fundit. Zonja ministre, ju jeni në krye të Ministrisë së Drejtësisë, por jeni dhe qytetare e këtij vendi. Nisur nga situata e krimit në ditët e fundit, grabitje, vrasje me snajper, qëllohen, plagosen, lirohen nga burgu të dënuar të përjetshëm, a keni frikë për situatën ku ndodhet vendi? Ashtu si që thash, është një situatë shqetësuese, sidomos lidhur me vendimarrjet e fundit të gjyqtarëve apo dhe mos veprime të ndryshme të cilët ne mund t'i kemi parë dhe gjatë vitit 2019 të prokurorëve, pasi pa dyshim që krijon një shqetësim edhe tek publiku, krijon edhe një revolt nga publiku, po ashtu si ministre drejtësie, ashtu si dhe qytetare, duke e ndjekur me shqetësim këtë situatë, kjo është arsyeja pse përtej kompetencës të pastër ligjore që unë kam vepruar duke ngritur zërin, por dhe duke i kërkuar institucioneve përkatëse që të marrin masat. Po të ishte ndryshe, pa dyshim nuk do të ishte i tillë dhe reagimi im institucional. Ashtu si dhe për rastet e daljeve të, si që ishte rastit Dajtit apo rastet të tjera të ngjashme, ku pa dyshim nuk kemi toleruar askënd i cili ka tejkaluar apo ka shkelur ligjin. Ju falenderoj për këtë komunikim drejt për drejt me Ilvana Au, këtu në Euronews Albania. Ishte Tilda Gjona, e ministre e drejtësisë në qeverinë shqiptare.